Ndonse fati i Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore është ende i paqartë, ekspertët angazhuar nga Partia Socialiste kanë hartuar një draft me propozime konkrete për ndryshimet që duhet të bëhen në Ligjin Zgjedhor. Në draftin e propozimeve, majoranca kërkon një administrat të depolitizuar, por me punonjës administrate. Synimi është që qendra e votimit të jetë me 3 antarë që emërohen nga KQZ, po ashtu edhe komisionerët dhe numëruesit, por për zgjedhja të jetë mes radhëve të punojësve që kanë statusin e në punësit civil, arsimtar dhe përfaqësues të dhomës të avokatis dhe noteris. Ndonëse Kryeministri Rama nuk ka dhënë shumë shpresë për realizimin e votës emigrantëve, ekspertët socialistë propozojnë që shqiptarët që jetojnë jashtë vendit të votojnë me postë. Zarfi i votës propozohet të mbrijë në KQZ, ndërsa ky institucion do duhet të miratojë aktet për votimin e shtetasve jashtë vendit, jo më vonë se 6 muaj nga fillimi i periudhës zgjedhore. Këto dhe disa propozime të tjera pritet të paraqiten në mbledhjen e radhës së Komisionit të Zgjedhores.